mëngjes mbrëmash që kuesta nderuar dhe mirë se u gjejmë në emisionin ton dhe të ju e në gjithë se si e kam fatja të rëdhësi të them këtë nga se kjo emision realizohet para se gjithash për ju. Që kuesta nderuar, sonte ne do të flasim në një temë për cilën do shta edhe nuk e kemi prekur deri tani, po me gjithatë është me rëndësi të theksojmë se sonte në provita drejt për drejt edhe për kundër kushteve atmosferike. Ne këtu në studio kemi drejtorin e klinikës torakale dhe vaskulare, kirurgun dr. Nexhati Jakupin, specialist kirurg, me cilin do flasim para se gjithash për kushtet në të cilat funksionon kjo klinik. Do të flasim pse jo edhe për shërbimet mjekësore, por pa haruar të theksojmë edhe problemet, nga se të gjithë e dim se në çdo klinik në një apo tjetër mënyrë ne si pacient përballemi me një sër problemesh, por për të cilat do të flasim pakës më vonë. Nga ana tjetër, edhe mjekët të punësuarit aty kanë probleme për të cilat zakonisht presin që një drejtor i një klinike të zgjidhë, se sa do i zgjidh ky drejtor këto probleme ose sa do ketë risi, do sjedh risi në klinikën me cilën tani ai drejton, do të mësojmë ne sonte në provita dhe gjithsesi pakës më vonë, do shta edhe më vonë sërish do e kemi me risit e mundshme në këtë klinik. Doktor Jakupi, faleminderit që ndatë kohë sonte erdhët në provita. Shpresoj se informacionet që do na i publikoni sonte do janë, domethënë, dhe do ndikojnë në edukimin dhe informimin e mirëfirë të pacientëve dhe qytetarëve ta. Sërdi, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi në përgjithësi e imja dhe ekipit tim, klinikës që ne përfaqësoj, të si u përputh. Ne jemi klinika që mu meremi me çështjet, probleme kryesisht të rrugëve të frymarrjes, sa kjo koha jashtë na tangon të gjithëve dhe besoj se shikuesit në ambient familjar të ngrohtë janë mundësi, po edhe ato që janë në ambientet të tjera mund të na përcjellin, të ndajnë të këmbejmë disa për çështjet të cilat i tangon medicinën ne meremi si klinik. Kryesisht ju falenderoj për hapësirën që na e dhatë. Doktor, kemi të bëjmë me një klinik, mund të themi disi si tri klinikat në një ombrell, për shembull, kemi klinikën e kirurgjisë torakale, atë vaskulare dhe të përgjithshme. Dhe besoni shpeshherë edhe ne nuk dim se kemi të bëjmë, domethënë, me ku të drejtohemi, tek një kirurg i përgjithshëm, tek një kirurg torakal apo vaskular. E gjitha këto, domethënë, ju do i sqaroni në fillim të këtij emisioni. Klinika jonë është pak komplekse, ashtu është prej se është kurdisur, po thuaj se 4 dekada, prej se punon, edhe mjekët e profileve të ndryshme, pacientët të cilët shfrytëzojnë, kanë shfrytëzuar dhe shfrytëzojnë shërbimet në klinikën tonë, kanë parasysh se për çka bëhet fjalë. Tani, terminologjikisht, ne thiremi klinika për kirurgji torakale dhe vaskulare, që do me thonë, kirurgia, operacionet, problemet e krahnorit, sëmundje organeve të krahnorit, të enëve të gjakut, edhe ne ashtu edhe e ngërthim në këtë klinikën tonë edhe i thuajmë edhe të kirurgjisë së përgjithshme cilët hynë gjiri edhe gjënda tiroidet, cilët anatomikisht gjenden në krahror edhe kështu është formuar prej në fillim edhe Kanë ngelur ashtu. Edhe kjo e ka të bëjë me kompleksivitetin e punës tonë. Faktikisht ne jemi për shumicën e këtyre problematikave që i përmenda, jemi të vetmit në shtetë në sektorin shëndetësin publike, normalisht në sektorin privat është organizume edhe ajo. Ka në disa pjesë të patologjitë cilën ne e trajtojmë edhe në spitalet sekundare është duke u trajtuar, por krye këput çështjet e kirurgjisë së krahnorit, të mushkrive të bardha, të ezofagut, të traheës, trajtojnë ne, të aortës, të enve periferike të gjakut, ajo pjesa vaskulare apo pjesa e enve të gjakut, edhe për sëmundjet e gjirit dhe të gjendës tiroide, jemi faktikisht klinika me më shumë, dhe më thanë, të mos temë 90% të operacioneve, bëhen në klinikën tonë. Doktor, do të ndërprej këtu një çik derisa t'ua bëjmë dije dhe shikuesit se shumë shpejt do munden edhe ata të kyçen në linjën tonë të drejtë për drejtë, por megjithatë regjit lutem nëse ka mundësi, domethënë, ti shohim sekuencat filmike të incizuara në sallat e operacionit në këtë klinik, normale atë sa ishte lejuar, por kësaj radhe me të vërtet mjaft shumë doktor incizuam e derisa ne flasim për organizimin dhe mënyrën e funksionimit të kësaj klinike, pastaj vijojnë edhe dy deklarata. Do doja, do me thonë, në prapavit jeshtë të shofim se në qëfar kushte punojnë mjekët, kirurgët,
por edhe ekipi tjetër, duke fillu nga anesteziologët, motrat, mjekët tjere, kështu më radhë, nga se zbesoj se, dhe me thëmë, vetëm kirurgët e kanë namin në një salë të operacionit, me gjithë se ndoshta punën kryesore, po, pa ndihmën e kolegve tjerë, dhe me thëmë, asë një operacion nuk mund të realizohet, po? Faktikisht ne, ashtu si që thamë, në fillim për shkak të kësaj të ansie, të këti mozaiku të operacione dhe tretimet cilët i bëjmë në klinikë, jemi të angazhuar gjithsej 14 kirurg, kemi edhe 2 specializantë cilët janë të punësuar, faktikisht i embulim tërë këtë patologi, janë njësër motra medicinale, teknik, mjekësor, normal ekipi i anesteziologëve të cilët i përkasin, formalisht i përkasin tjetër klinike, por në ofrojnë neve shërbime 24 orë për të realizuar, ashtu si qëtate edhe vetë, është e pa mundre, pa imaginushme të realizohet një operacion. Jo, ja ku i kemi edhe dëshmitë. Po, pile edhe disa ishin, po dolen nga sala për shkak të kamerës. Ne jemi jasë kunisht krenar që në mundësuat këto pamje filmike që erë drejt për drejt në klinikën tonë në salat e operacionit për të marë pamje. Dhe ne disponim me 3 sala operacioni dhe një salë aseptikë të cilën e kemi hapur tash shumë shpejt, dhe po disponim pothuajse me të gjitha pajisjet, me përvojat të cilat duhet i ketë një klinikë serioze, moderne, dhe në vazhdimësi jemi duke u furnizuar me gjitha të që do me thënë pajisje eventuale teknike që duhet, edhe mund që them lirisht se pothuajse nuk mungon asë një neve ku na vinë mjek nga jashtë, në kanë në përgëzojnë, për shak se në të njëtë në salë gjinën gjithë ato aparatet të cilët mund të gjinën në Hamburka, por në një klinik tjetër në për Evropë, dhe kjo është për të përshëndetur, edhe normalisht ajo në mundëson që ne të jemi në rjedha edhe me intervenimet kirurgjike më moderne, e cila do të thotë sukseshmëri të operacionit, kohëzjatje sa më të shkurt të operacionit, a ajo me vete sjellë edhe më pak komplikime, rehabilitim sa më të shpejt të pacientit dhe normalisht të shkojnë në shtëpi i shëruar plotësisht, apo në qoftë se ka nevoj për terapi eventuale tjetër, por ajo që në gëzon mësë shumë të është që neve faktikisht de facto nuk në asë një moment nuk në mungon asë një pajisje, asë një loj aparate, asë një loj proteze. Ne disponojmë, dhe me thamë, të gjithë atë përvojën cila është për operacionet e caktume. Bëjmë trajnim dhe përsosje të vazhdushme. Ne kemi aty 3 profesor universitar dhe asistentët të cilët janë me përvoj 30-35 vjeqare. Në këtë lëmi jemi edhe ekipi i kirurgve më të rritë cilët do të trashigojmë këtë klinik, punën në të operacionet të cilët jemi bë, për të cilët jemi e zakonisht krenar, dhe është mundërisht të them jemi jo vetëm në vend të parit dhe të vetmit për këto lojët të operacionet, por edhe për rajonin. Vlen, lirisht mund të them në një perimetr dheri në Beograd, Prishtin, Tiran dhe Sofje, në për këtë perimetr ne jemi edhe Selanik, jemi klinika e vetëm të cilët i bëjmë lojët e intervenimeve për të cilët i kemi ne, ashtu si qashe dhe më heret, të sëmundjive të mushkrive të bardha, qofshin ato kanceri në mushkri të bardha, qofshin lëndimet e ndryshme, pasoja që vjen nga ndezit e ndryshme të mushkrive të bardha në kancerit të ezofagu, të trahejes, lëndimeve të ndryshme, gjithashtu të patologjisë të cilën, ashtu si që përmendëm të enve të gjakut aortës dhe enve periferike të gjakut dhe numërin më të matë të operacioneve ne definitivisht të kemi në operacionet e gjinit, si të gratë ashtu dhe të meshkujt dhe të gjëndrës tiroide për të cilën faktikisht me një përqinje të vogër punojt në klinikën për otorinolaryngologi dhe pjesë dominante 90% e zhvillojmë ne me metoda më moderne, këtë pa qëtër duhet të athem, me implementimin e pajisje cilët me dhe cilën e ruajmë një nerf
i cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm për të kaluar pacientët me pasojë sa më të vogla. Dhe natyrisht në bashkëpunim edhe me qendrën për anestezion dhe reanimim, pacientët të cilët janë në gjendje më të rëndë dhe të cilët kërkojnë një trajtim pak një intenziv dhe për një kohë të caktuar, ato trajtimin para dhe pas operacionet të vazhdojnë në qendrën intenzive qendrore, por ne kemi edhe në repartin tonë për pacientë janë pak më të lehtë, të cilët nuk janë të lidhur për respirator apo për të cilën kështu popullarisht thonë për aparate për frymarrje, domethënë në mënyrë të vazhdueshme. Mendoj se kësaj radhe mjaftojnë kaq sekuenca filmike. Kthehemi ne në studio, pastaj do ndalemi edhe në atë që incizuam atje, deklaratën e profesor Spirovskit për të na folur për një nga ndërhyrjet kirurgjike më të rënda, madje të cilat edhe zgjatin shumë orë. Ne ishim aty, do me thënë, ju na mundësua që edhe drejt për drejt të realizojmë dhe të shofim, me gjithse nuk mund të them se ishte edhe shumë lehtë për mua të jemë në mesin e juaj aty për aty në salë të operacionit, dhe këtu duhet, do me thënë, një falimdrim edhe në adresë të ekipit të juaj, se e dini se po qëse nuk është profesioniste ndonjë ose i fort ndonjë person nuk lejohet në salë operacionit. Besoj se nuk e kemi shkelur as të gazetarisë, po as të kirurgëve, nga se më dhatë leje, hyra, edhe pam qenë gjithë shka aty. Përmendet, mund të themi se diri sa... Unë vetëm do ndalim për këtë... Të qështje, tha gjithë shka në aspekt pozitiv, doktor. Do ndalim i neve edhe për problemet, për cilat sa do pak i njohë nga se jam gjithë mon në mesin e pacientëve aty njësin e mjegëve. Në lidhje me operacionin për cilën ishit prezent dhe ishte një si hariq edhe për ne, dhe ishte një mobilizim i ton i ekipit, edhe pse ky operacion është jashtëzakonisht kompleks, ne përgatisim para prakisht edhe pacientin, edhe gjithë stafi ynë, në bashkëpunim edhe me kirurg abdominal, në pjesën, në fazën në cilët ju incizut për kirurgët abdominal ende nuk ishin kyçur, për shkak se ne para prakisht e përgatisim pjesën e krahënorit, dhe jemi jashtëzakonisht krenar për këtë lloj patologjie, edhe pse është jashtëzakonisht më rëndë. Operacionet më të rënda faktikisht që ekzistojnë në kirurgji, në përgjithësi, jo vetëm. Do e përmendim vetëm si diagnoz tani karcinomi i ezofagut. Do e lëshojmë profesor Spirovskim të shohim se me çgjithat, pasi e kam, domethënë, të incizuar aty për aty, do të shoh se si do e komentojnë, domethënë, edhe shikuesit këtë operacion. Profesor Spirovski, e pastaj neve kthehemi, mund të shtoni edhe ju për këtë lloj operacioni, por padrejti gjithash jeni drejtorë dhe na duan edhe disa çështje për të na përmendur rreth shërbimeve, problemeve, e pastaj edhe linja telefonike dhe mund t'i lëshojmë. Dhe gjithë? Dhe tani shikues të nderuar, ashtu si që paralajmëruam pak së më parë, derisa qëndruam në sallë të operacionit, theksuam se do vazhdojmë bisedën me profesor Spirovskin, i cili tash do na jep detajet rreth kësaj smundje, rreth përqindjes dhe kush krejt lëngon nga kanceri në ezofag. Okullu 5% od site karcinomi që se uat vë qoveçkiot organizamot, pagjat në karcinomot në hranoprovodat. Најчесто карциномот на хранопроводот се јавува кај пациенти кои консумираат подолго време жесток алкохол или пак консумираат многу врела храна приликом оброците. Алкохолот и жешката храна делува негативно на лигавицата на хранопроводот, доваѓа до иритација нејзина и воспаление, и ако тој процес трае понатаму, тие промени можат и се случува да... Рет 5% ка гјитха лојат е карциномит ќе парачите на организмин е њериот и такојн карциномит е езофагут. Ки лој и карциномит ме се шпешти парачите те персона ќе консумојн алкоол ме те форт дхе консумојн ушчим тен зехт. Алкоол е дхе ушчими шумин зен дикон негативишт на езофаг, е иритојн езофагун и шкактојн дезје дхе нсе ки процес се сгјат шум, atëherë mund të shkaktohen edhe ndryshime malinje në ezofag. Ekzistojnë dy lloje të karcinomit në ezofage, adenokarcinomi që është një nga llojet që paraqitet në pjesët distal të ezofagut dhe karcinomi planocelular, i cili është më i shpesht dhe paraqitet në pjesën e parme të ezofagut. Megjithëse tani më janë ndëruar këto rregulla dhe s'do të thotë çdo herë të jetë kjo rënditje.
sëmundja karakterizohet me atë që fillohet të paraqit vështirësi gjatë ushqyerit. Pacientët nuk mund të gëldisin, të ushqejen dhe shpesh pasi që konsumojnë ushqim. Ata kanë të vjellura dhe nëse sëmundja përparon, atëherë pacienti ka rënë të pijë edhe ujë. Dhe pasi që pa ushqim nuk ka jetë, nga këtu dua të theksoj se të gjitha këto raste operohen. Para me këto ndërhyrje kirurgjikale, ne u ndihmojmë dhe mundësojmë që pacientët të konsumojnë ushqim. Diagnostikimi i hershëm është me rëndësi. Naci, mnogo e bitna rana ta diagnostika za da se bolesta. Të jetë me rëndësi është që këto raste të diagnostifikohen me kohë, nga se kjo sëmundje nëse zbulohet me kohë, atëherë ne shkojmë me operacion radikal dhe kushtu pacientit i mundësohet të ketë një jetë më cilësore. Profesor, dali ose ku është pacientit e ku i gi operirate? Profesor Valë, gjithëherë pacientet operuar shërohen, apo ndodhë që sëmundja përsëritet prapë, dhe ndodhë që edhe ju të mos mundeni të bëni gjë? Se kako dhe ka ima, i se ushte, za zhal, postoja slučaj koji posle diagnostikata ke utvrdime deka ne može da se operira, za zhal, i toga se pravi palijativna operacija, se otvara една мала дупка на тенкото црево, се става внатре сонда и така се храни пациентот за да се на некој начин байпасира овој дел кој е затворен во хранопроводот и не може да се храни пациентот. Gjithsesi se ka, ende ekzistojnë raste të tilla tek të cilat pas diagnostikimit vërtetojmë se nuk mund të operohen dhe në ato raste bëhet një operacion paliativ, hapet një vrimë vogël në zorën e hollë, vendoset sonda dhe kështu ushqehet pacienti. Pra në këtë mënyrë pacientit i mundësohet të ushqehet. Këtë mënyrë praktikojmë edhe tek personat më të sëmure të dobësuar, të cilët nuk janë ushqyer një kohë të gjatë. Dhe pas në operacionit, ne me këtë metod i ushqejmë ata në ushqim të lëngët dhe me proteinë. Trajtimi pacientit zgjat 2 javë, për çka seriozisht inicojmë pacientin ku konstatojmë se a është ngjitur mirë ezofagu me luksin dhe më pas u rekomandojmë që të ushqejnë nga 10 herë në ditë dhe me ushqim të lëngshëm, pasi që ushqimi gëlltitur nuk qëndron në luks për tu përpunuar. Në krasim me gjinine dhe moshën, ka ndonjë dallim apo jo? Ima razlika, po često zaboluvaat mazhite v odnos na ženite, znači to je skoro duplo. Ako na sekoj втор маш доваѓа по една жена или трет маш понекогаш, затоа што ви кажувам, мажите повеќе консумираат жестоки алкохоли, а старосната возраст до пред известно време беше после 50-та година од животот, но сега веќе и тоа е пореметено, така да сме имале пациенти. По, када лим ме шум сомулен мешкуит се са фемрат, мадје дю фиш ме шум, га се ата консумуин алкохол ме шум. Ndërsa sa i përket moshës deri vonë prekeshin ata të moshës pas të 50-jetave. Ndërsa tani kemi edhe raste prej 25 deri 30 vjeç. Ka edhe raste të cilat janë në procedurë të diagnostikimit dhe të cilat fillimisht i dërgojmë në onkologji për ta marrë kemoterapinë adekuate në 4 cikle e pastaj sërish ne i marrim dhe i trajtojmë. Ta çfarë është ajo që kishit dashur të ndani me shikuesit e Provitës në aspekt të preventivës? А во делот на превентивата би препорачал... На пјецен е парандалими до ју сугероја те гјет чујетарве да кен кој дес гјат консумимит алкохолит дhe ушимит нзехт. Дрса, ме те ворејт симптомат е пара гјат проблемеве е воштирсиве гјат консумимит и ушимит дhe нсе паси че то консумон ушим, параќитен те вјелора, ле те гркон дихмане мјекот. Jo s'do të thot se ka problem të tjilë serios, por më mirë të rehatohemi, si pacienti ashtu edhe ne. Благодарам што не примивте и соработувате со нашата програма. Се надевам дека повторно ќе ви имаме. Зашто не и во живо? Сигурно. Фала многу за тоа што дојдовте. Фала ви многу за тоа што се интересирате и што сакате на некој начин да овие проблеми кои се може би непознати за поголем дел на пациентите да станат актуелни и да луѓето поведат сметка уште повеќе за своето здравје, затоа што едукацијата на луѓето во овој дел е многу битна. Благодарам уште еднаш. Доктор, иште кјо пјеса по? Е дют, е цила дуеште теми тој, па и пас интервистес со па, пјеса са, пор уморам веќе што шкојам тани на сал, та ндјеким башкариш, башка еден е... Кето раста прогзој, професорин, ти фалинерој
për përkushtimin që ka edhe për pacientët, edhe për klinikën, por edhe për edukimin e gjeneratave të reja, edhe faktikisht ai është eksperti numër 1, pashtisht thashë edhe më herët për këtë trajtim, edhe bën me një përkushtim me një këshëri shumë të madhe se është Do të flasim për këtë operacion për karcinomin e ezofagut. Tash këtu jemi drejt për drejt, po të kthehemi edhe njëherë si ishte edhe në salt operacioni drejt për drejt dhe pastaj më vesh besoj se do fillojmë edhe me shpjegimet edhe nga ana juaj dhe pastaj edhe telefonata. Tregji. Ruar të emisionit Provita, ekipi i Provitës tashmë edhe drejt për drejt gjindet në sallë të operacionit, duke i falemdruar dhe me thënë ekipit klinikës për kirurgji torakale, të cilët do na mundsojnë dhe do na informojnë se qfar krejt ndodhë edhe për momentin në këtë sallë operacionit. Është duke u bërë në ndërhyrje kirurgjike, për cilën do na fletë profesor Spirovski, konkretisht se për qfar ndërhyrje kirurgjike bëhet, dhe normal i falemdruar ekipit kirurgjisë ose kirurgve ekipit në këtë sallë që morën guximin edhe para kamerës janë duke realizuar një operacion mjaft të rëndësishëm. Profesor Spirovski, nuk e kam njetë që jam në këtë mjedis, këtu në sallë, por do përpiqem të realizoj këtë intervist sa më shkurt. Çfarë konkretisht po operoni? Prvo, blagodaram na posjetata, što dojdote da ne vidite, da ja na nekoj način... Fillimisht ju faleminderojmë që erdhët këtu për të na vizituar dhe regjistruar punën tonë. Momentalisht po operon një pacient me karcinom në ezofag. Kjo është një sëmundje malinje dhe në aspekt kirurgjikal është operacion i rënd, serios dhe tejet i komplikuar, pra bëhet fjalë për operacion të rënd. Nga ky kënd vështrim na duhet me kujdes të punojmë dhe në fakt kjo ndërhyrje kirurgjikale zgjat tërë ditën, prej 6 deri në 7 orë, sepse hapet barku, por hapet edhe gjoksi ose krahorori. Suštinata je da se prvo pripremi želudnekot kako bi možel da se transportira vo gradnata shuplina zato što Thelbësore është përgatitja e luktit që të mundemi ta transportojmë në vrimën e gjoksit, pasi që ende nuk është shpikur ezofag artificial, prandaj duhet të përgatisim luksin në atë mënyrë që ai ta kryej funksionin e përçuesit të ushqimit, pra ezofagut, por të njëjtën kohë edhe të luksit. Pas kësaj bëhet reseksion ose hiqet një sasi e madhe ezofagut bashkë me tumorin, i cili duhet të jetë rreth 5 cm në gjendje të shëndosh, dhe pastaj bashkohet ezofagu me tashmë luksin e përgatitur. Gjatë operacionit hiqen të gjitha gjendrat e limfatike për rreth aortës, sepse rruga e përhapjes së sëmundjes është përmes gjendrave limfatike, ne pra duhet të ndalojmë këtë përhapje. Dalje Qestova, sa është e shpesht kjo sëmundje, prej kur keni filluar të trajtoni pacientët dhe sa këto ndërhyrje janë të shpeshta në klinikën e juaj? Od 2000-ta godina počnavme s ova kirurgija. Ova je kirurgija specifična za golemi centri. Që nga viti 2000, kemi filluar me këtë kirurgji. Kjo është një kirurgji specifike për qendra të mëdha. Realizimi këtyre ndërhyrjeve kërkon kushte, duhet infrastruktur të mirë fillt, përgatitje të pacientit, kërkon përkujdesje të mirë anesteziologjike, si para ashtu edhe pas operacionit. Do me thënë është një problem kompleks që, do me thënë, jemi kapur në kotec. Ja sega, unë tani do ju le të vazhdoni me operacionin, profesor, nga se ndoshta ju e keni lehtë të qëndroni dhe punoni këtu, po për mua s'është aq gjë normale. Pra për momentin po largohem dhe ju pres për vazhdimin e bisedës pas operacionit. Operacija, ke prodhojime së razgovorat, fala. Shikues të nderuar, ne do vazhdojmë, do dalim nga kjo sale operacionit për të vazhduar më pas me gjitha ato detaje dhe informacione. Pra qëndroni me ne, ndërko që vazhdojmë më pas. Po pra, qëndroni me ne shikues të ndërruar, jeni duke ndjekur emisionin Provita, drejt për drejt në studio doktor Nexhati Jakupi, drejtori klinikës për kirurgji torakale, vaskulare dhe të përgjithshme mund të themi ashtu. Po flasim për kushtet në këto klinika, por më shumë do të flasim edhe, sidomos për juve shikues të ndërruar që jeni të interesuar, të pyesni se çfarë është karcinomi në ezofag, në kapërcedh, kush varet si e mëron, dhe me thënë, këtë përquesi si ushqimin, varet kush si e mëron ose e njef këtë organ. Doktor, nuk ishte lehtë jem në operacion, aq më tepër, kur më tregua që dhe me thënë, para se ty, unë ishte disa orë, dhe disa kishit punuar, pas edhe me orë të tëra vazhdua të kështu me rallë. Pse është
një rëndësie të veçantë kjo ndërhyrje kirurgjike? Dhe pse është kaq e veçantë nga ndërhyrjet tjera kirurgjikale? Insistova që të jeni prezent në këtë operacion, për shkak se kjo nuk është operacion rutinor, nuk është shumë shpesh, ne ashtu si që thashin, bëjmë përgatitje, edhe patologji është më e rallë, por e rëndë, edhe ju në një bisedë më tha që vizita e pare juaja si moderatore e këtij emisioni ka qenë para shumë viteve në klinikën tonë për operacionin e shiritit të qenit, i cili atëherë ka qenë më i shpeshti, ka qenë operacion më i rëndë, tani është ka kaluar, është bë rutinor. Edhe përvoja e jonë, ashtu siç tha profesori, prej vitit 2000 e këndej siç operohet ezofagu, faktikisht ne kemi arritur majën e përsosshmërisë. Dhe tani tendojmë që atë të mbajmë atë trend. Normalisht unë insistimi i unë ishte që të bëjmë një sensibilizim rreth kësaj sëmundje dhe kësaj patologjie, e cila është multisektoriale. Nuk e filluar prej mjekut am, prej veseve të ushqimit, ashtu si që u tha profesori. Përmend dy shkaqe kryesore, drejt, tha alkoholin e fortë ose atërënd dhe ushqimin e nxehtë dhe djegës, faktikisht. Këto janë dy faktorë të definum. Ja, për ilustrim, Japonia është vend jashtëzakonisht i zhvilluar, i avancuar në gjitha çështjet, por është numër 1 në përse përke kancerit të ezofagut për shkak të ushqimeve të nxehta dhe djegëse që i përdorin, edhe normalisht ato edhe metodat më të avancuara ato i përdorin, edhe ne i kemi transferuar këtu për të sensibilizuar. Nuk është i kursyer askush për këtë për këtë lloj të kancerit. Janë të gjitha, domethënë, grup moshat e rritura, gra e burra, ne kemi patologji domethënë për të gjitha qytetet e Republikës së Maqedonisë. Faktikisht nuk është diçka domethënë endemike sëmundje, por janë të ballafaqohen të gjithë qytetarët faktikisht në një farë për një moshë të caktuar. Edhe për ne që është më e rëndësishme, pacientët të jenë të orientuar, të informuar, edhe personeli mjekësor, shëndetësor, edhe opinioni më i gjerë, edhe ju si gazetar, që qendra jonë është më e madhja dhe e vetmja në Maqedoni, por edhe për rajon ku bëhet trajtimi i këtij kanceri me sukses të jashtëzakonshëm, edhe pse komplikimet janë shumë të rënda, ashtu siç tha edhe profesori, ne nuk mund të ikim asaj, jemi ballafaqojmë me to, është një përkushtim i jashtëzakonshëm gjatë operacionit, por edhe aq më shumë edhe postoperativ, bashkë me anesteziologët, me intensivistët, me personelin e mesëm, faktikisht 24 orë këtyre pacientëve derisa të rehabilitojnë urinë faktikisht përmbi kokë. Do ndërprim këtu, doktor, për t'i informuar shikuesit se tashmë të tje do mund të paraqiten në emisionin tonë të Drejt për Drejt, të pyesin në adresë të juajën për çështjet, për problemet me kancerin e ezofag, por për gjithçka tjetër që ka të bëjë domethënë me kirurgjinë torakale, të përgjithshme dhe atë vaskulare. Pra, nëse jeni të interesuar, mjeku është këtu, mund të pyesni për kancerin e mushkërim, mënyrën dhe mundësitë për transplantim, kemi mri apo jo. E kështu me radhë, por ajo do ngelet se do paraqiteni apo juve do ngelet, domethënë të vendosni dhe për çfarë do e pyesni. Megjithatë bëhet fjalë për një kirurg i cili njerit është edhe drejtor në këto 3 klinika, lirish mund të themi apo jo, në një po, me 3 sektore, se 3 departamente po. Sa cenit vetmit në rajon. Megjithatë, doktor, asë kemi dilemë se keni pacient shumë nga se shifet ajo, por ne kemi edhe një problem tjetër si pacient, doktor, pritet shumë, prolongohen, do më thënë, operacionet që përmendet keni 3 sala, keni një numër të konsiderueshëm të kirurgëve, dhe nga ana tjetër gjatë gjithë kohës po flasin se kirurgët e rinj po ikin, ma gjithë edhe prej vetë klinikave të juaja me cilat ju drejtoni, gjithë një më tepër po ikin kuadrot e reja, dhe me qenë se jeni drejtor, se disa keni ingerenca ju ti bani ata apo jo, dhe ti përmisoni kushtet, thatë, ju si pas jush mendoni se po punoni në kushtet relativisht ose mjaft të mira, ashtu theksua, të arritura, po, i trajtoni pothuaj se gjitha problemet, ndëgjova se nuk i trajtoni transplantimin e mushkrive, nga se ende nuk kemi arritur në atë pjesë, po me gjithatë keni probleme, doktor, kemi këtë terminim, kemi raste urgente, kemi pritje shumë, pastaj mungesa e kuadrit, shpesh ndodh me orë të tëra të presim për shembull një kirurg prej torakal të zbret poshtë në urgjencë për të na
marrë në dorë për të na trajtuar dhe mos haroni se megjithatë kemi të bëjmë me kirurgjia. Si e keni organizuar këto, se çfarë do ndryshoni në këtë rast? Unë me përgjegjësi të plot se dhe mund t'ju them se nuk themi se çka po rrezikon, se është problem doktor. Rastet urgjente të ne, e cila është patologji e shpeshtë, lëndime të ndryshme në radhë të parë, të karakterit të ndryshëm, faktikisht intervenimi bëhet hë për hë. Ne jemi të aftësuar bashkë edhe me kolegë tjerë të reparteve të tjera, për të bëjmë intervenimin dhe nuk mund të bëhet fjalë për atë se mund të intervenojmë, mund të ketë vonesa apo pengesa eventuale për të diagnostifikuar pacientin e cila përsëri nuk varet vetëm prej nesh, po është klinika e radiologjisë, është laboratore, është, domethënë ka disa çështje për të cilat ndonjëherë nuk varet drejt për drejt për ne, por një kirurg kujdestar gjithmonë është do të gjendet pranë pacientit për disa minuta ose atë të cilën e kemi caktuar ne si klinik. Ndërsa për sa i përket rastit të pritjeve të gjata, ne mundohemi maksimalisht ato të zonglim. Unë nuk besoj se rast me kancer në radhë të parë, ajo është edhe me ligj, edhe me të cilat, me të gjitha normat, nuk mund të vonohet më shumë se 30 ditë për të ardhur në operacion. Do më thonë, kjo është maksimumi, jase. Për ndryshe, ne mundohemi brenda, prej se është ka ardhur në klinikën tonë, prej se janë plotësuar të gjitha egzaminimet për të futur pacientin në operacion, edhe kemi diagnostifikuar totalisht, është çështje të mos them javësh, por edhe do njëherë edhe ditësh edhe orësh për të arritur pacientin në sallë për operim. Domethënë bëjmë çmos edhe unë edhe paraprakisht edhe udhëtesia paraprake, profesori edhe të tjerë jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm në këtë drejtim, për shkak se kjo është edhe për reputacionin tonë si kirurg, si klinik, por edhe aspekti njerëzor dhe moral. Ne nuk kishim dashur që për shkak se ne jemi të gjithë në një farë forme pacient, nuk e filluar prej ne, të afërmit tonë të presin në ndonjë klinik. Tani procedurat janë këto. Termini im është ky që është me të gjitha përfaqësimet edhe defektet, por tani për tani është një model i cili funksionon, duhet të ndërtohet. Ne duhet ta respektojmë derisa ska dyshime. Duhet të respektojmë, ne kemi ambullanta në mënyrë të përditshme, është shumica e mjekëve janë të angazhuar, në qoftë se nuk janë sallë, pjesa më e madhe e kalojnë në ambullante, edhe në qoftë se kanë terminin tim, edhe në qoftë se nuk janë, ato janë në kontakt të drejtë për drejtë. Për ne, unë flas për sistemin përgjithësisht shëndetësor në Republikën e Maqedonisë, por për patologjinë ne të cilën ne trajtojmë. Kryesisht do ndalim në moshnitë e bardha. Do të filloj prej në moshnitë e bardha. Por edhe të gjinit, se cilat janë dy patologji më të shpeshta, për fat të keq të ne mbrin në një fazë jashtëzakonisht të avancuar. Këtu desha të them, diagnostikimi i hershëm, gjithsesi, ndikon pozitivisht në trajtimin e mirëfit, por shpesh, jo shpesh, por shumë të në rasteve, po vim në fazën e 3, 4, atëherë kur më edhe kirurgu nuk mund të bën asgjë. Çfarë do bëni në këtë drejtim? Çfarë do këshilloni në këtë drejtim? Kjo është ajo për të cilën duhet të insistojmë të gjithë. Ku është këtu? Duke filluar prej mjekësisë primare, mjekut familjar, por normalisht ajo është duke filluar prej secilit prej nesh, kontrollet sistematike, kontrollimet e shpeshta. Të mos hezitojmë, është për shembull sëmundja e kancerit ose problemet e gjirit në veçantitë e gratë, por edhe janë gjithashtu shumë të shpeshta edhe te burrat, te meshkujt, për shkak të botkuptimeve të ndryshme, për fat të keq ende të cilat ekzistojnë, hezitojnë qytetarët të paraqiten në një kontroll bile të thjeshtë. Bëhet anashkalim, bëhet ignorimi i gjendjes edhe faktikisht duke u munduar që të mbulojnë, duke munduar që të kryjnë obligime tjera familjare e kështu me radhë ose profesionale. Anashkalohet edhe mundi vinë në një fazë. Aq më tepër kur e dim se edhe simptome nuk tregon zakonisht kanceri deri në fazën më të avancuar nëse nuk gaboj. I shkoj paralelisht bisedojm për këtë si fenomen te sëmundjet e mushkëlive të bardha është në jashtëzakonisht shprehur edhe vetë mjekimi, por edhe te sëmundjet e gjirit faktikisht njerëzit pacientët mundohen që me metoda domethënë njëre kryminisht natyrale vetë mjekohen apo rrecetat përmes internetit jashtëzakonisht po ndikojnë. Kjo është një fenomen që ne ballafaqohemi dhe kjo do të ishte dashur që
të jetë në përpjesim të drejtë me zhvillimin teknologjik dhe informim që ja të rritet vedia, por për fat të keq kemi një diskrepancë. Faktikisht është edhe përpjesim të drejtë. Njerëzit sa më shumë kanë qasje në informim, aq më shumë hezitojnë, apo për shkak të fluksit të informatave të cilët marrin, në një farë forme mundohen që këtë të venë në plan të dytë, duke munduar që me terapi të dedikuara prej dikujt, të dedikuar alternative, kështu me radhë, po, të ne vinë në fazë jashtëzakonisht të vonshme, duke patur parasysh se është thjesht një kontroll, një ekzaminim të mjeku. Bilet e të mjeku privat kushton lirë, është ka qasje, ka mjek boll, ka një rëngjen të mushkrive nuk kushton kur gjë. Këtu duhet të udhëzohen, duhet të motivohen edhe mjekët AME dhe mjekët e sektori e mjekësis primare dhe sekundare. Po, një për ne, një rëngjen i mushkrive në fazë të hershme është jashtëzakonisht. Do të thonë se doktor se edhe me një rëngjen të thjesht mund të vërehet pak se kemi ndoshta, themi ndoshta, bëjmë me kancer në mushkri? Po, në qovë se eksistojnë edhe simptome tjera si koli, temperatura e vazhdueshme, koli i persistent, një fotografi e rëngjenit të mushkrive të bara që nuk kushton as kohë, as mjete, do të ishte një udhëzim jashtë kohë. Edhe në përpërri klinika, ma gjë, kemi, të mos flasim, apo, po? Po, të mos flasim për kompjuter tomografike, për rezonancë magnetike, e kështu me ratë, edhe marker tumor e kështu me ratë, atërë më atë pacienti është i kompletuar, por për fat të keq i gjithë kjo fazë prej paraqitjes së simptomeve para derisa të mbrije në klinikën tonë jashtëzakonisht gjatë, domethënë prej 6 deri në 9 muajve ne kemi bërë një farë analize gjatë kjo ky rrugtim faktikisht i pacientit i cili në fillim lëvizën në atë mikro perimetrin e vet, mikrokosmosin e vet, si në ai jeton, punon e kështu me radhë, e ndan me miqet e vet. Mendoj faza e dytë është me një rreth pak më të gjon, mendoj me mjekun, mendoj jo termin, jo duke u marr me punë tjera, faktikisht derisa të mrihen në klinikën tonë apo në një prej mjekësisë sekondare, merr një kohë të gjatë. Kjo është e patërueshme. Ne jemi duke punuar që këtë diapazon kohor ta zgjojmë sa më shumë dhe ky emisioni juaj është një udhërrëfis më i mirë, një medium, një dritare jashtëzakonisht. Po, edhe të jetë ashtu, shpresoj të jetë ashtu. Ashtu duhet të jetë, unë besoj se me këtë emision edhe me këtë operacion që ne kemi paraqitur, kemi arritur të sensibilizojmë sa do kudo popullatën edhe kolegët mjek të sektorëve të ndryshëm për të arritur sa më herët pacientin. Ne nuk mund ndonjëherë nuk mund të jemi parandalus, normalisht me masa preventive, por atë që mund të bëjmë edhe që na takon, së pari si njerëz, mandej si profesionist, që të mundësojmë diagnostifikim të hershëm. Kjo është obligimi jonë pasor i të gjithëve, po. Që trajtimi është më adekuat, më kompetent, dhe mandej rehabilitimi, por edhe prognoza, që është ende më rëndësi, prognoza e një sëmundje, është jashtëzakonisht pozitive në qëse sa më herët kemi arritur që të bëjmë diagnostifikim dhe intervenimin e duhur. Ne do flasim përgjithsi, do me thënë, do e përmendim karcinomin e ezofag në mushkri, në gjise, ato para se gjithash i trajtoni apo jo, kemi edhe probleme në kirurgjin, po gjandrën tiroide, radhëherë e përmendim, radhëherë dhe trajtojmë, po radhëherë dhe thjeshtë. Po, është i bëjmë analiza që të dimë se kemi problema apo jo, po ja që gjithë shka fillon si duket edhe prej aty, apo? Po, është një regulator i organizmit, i shumë funksione, i shumë sistemeve. Është një anatomikisht pozicionin e ka që faktikisht kur mbohet më defekt kozmetik pacientët paraqitën. Atëhera është vonë, po. Ka, po. Doktor, falë do ju ndërprej nga se shikuesit zakonisht tek Provita ka në përparësi. Alo, të shofim se qëfar pyetje na pret? Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë mbrëma. Urdhroni? Alo, zonja se vdije. Urdhroni? Shumë faleminderit të programet më erë në eknoqë që shpëjtin. Juve shumë të fala dhe doktor Nezat Jakupit dhe doktor Zoran Spirovskit, prea që sajit, gëstivarit, shatit, Raven. Faleminderit. Zotë më erë të shërëjtë. Kjetja, keni, zotëni?
Falënderit për përgjigjen. A keni të pyetni diçka mjekun? Jo, vetë për dëshirës. Ne juve shumë faleminderit këtë program më që ju presim me shpishje me shpirt ditët e hona. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe kjo ndikon se vazhdojmë emisionet apo jo se ju faleminderit. Shpresoj se do kemi edhe pyetje të tjera. Shfrytëzojeni rastin shikues të nderuar nëse për asgjë tjetër sqarojeni ndonjë dilemë, ndonjë simptom. Regji, linjen? Po, gjandra tiroide, thatë se është problem në vetë, se vetëm kur shofim se diçka është rritur ose kemi ndonjë ndryshim në këtu ma mërmendja, po? Po, është ne jemi edhe... Atëherë paracitemi, e atëherë është në duket që faza e... Po, edhe rajon endemik, edhe të mos ndalem në këtë për të sqaruar më shumë për funksionin, jashtëzakonisht është në rritje sipër kanceri në gjandën tiroide. Dhe kjo është një problem më cilën vazhdojmë, edhe e cila nuk e zgjedh moshën. Prandaj ne deri një kohë ka qenë problemi më i shpesh ka qenë hipertiroza, domethënë gusha, që në struma që i thëjmë ne në mënyrë profesionale, po gusha ka qenë e prezente, ne jemi rajon endemik, posaçërisht pologu, prej nga vje edhe unë ka qenë për shkak të mungesës së jodit ka qenë jashtëzakonisht e shprehur kjo. Por ajo që është alarmante në kohëve të viteve të fundit është rritja e frapante e kancerit të gjendës tiroide. Edhe pse ky lloj kanceri është më fisnik në një farë forme, më thënë, nuk është aq agresiv. Pacientët shpesh kur e ndëgjojnë si term faktikisht i kaplon një farë paniku që është shumë normal, por ne operativisht bëjmë operacionin jashtëzakonisht me përvoj, por prej një vite këndej jemi të pajisur edhe me një pajisje radiosonike me të cilën e faktikisht e përcillim çdo gjendër, po çdo ndryshim, por edhe të mos dëmtojmë nervin i cili është në këtë pjesë të qafës. Mund të ndërprej. Derisa të kiçet shikojmë si vetë ndërprej, po. Faktikisht ne kërkojmë një sensibilizim sa më të lartë. Jo vetëm si defekt kështu kozmetik, jo vetëm për shkak të çrregullimit hormonal, por edhe për shkak të pasojave të cilat të letika. Shohim tani çfarë pyetje na vret, alo? Alo, urdhroni. Ju lutem. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, jeni në Provita, urdhroni. Ju përshëndes. Faleminderit, gjithashtu. Juve dhe mjekun. Edhe emisioni shumë mirë keni. Ju faleminderit. Unë jam si në moshën 65 vjeqarë. Po? Ashtu që ankona jam kronik. Kronik edhe me frimore në kam mirë. Po, ta kësha vetë mjekun se shka du të përdori për me arë normal më bo. Doktor, e kuptuar? Po, faleminderit për pyetjet. Shofim tani mjeku çfarë do ju sugjerove. Faleminderit. Domethënë, ne si kirurgji e krahnorit, kirurgji torakale, faktikisht i trajtojmë fazat ku sëmundjet e mushkrive kanë arritur në atë fazë ku duhet të trajtohet operativisht. Por jo të gjitha rastet trajtohen në mënyrë operative, nuk kanë nevojë për kirurgji. Më merr mendja në rastin e ndëgjusit, agjës, bëhet fjalë për një sëmundje kronike, obstruktive të mushkrive. Besoj ai ka terapi, nuk ka të bëjë diçka me ndonjë sëmundje sezonale apo larg qoftë për diçka më serioze maligne, edhe në përgjithësi sëmundjet respiratore, domethënë të rrugëve të frymëmarrjes, trajtohen prej të mjeku am, prej mjekëve internist pulmonolog, edhe në sektorin, domethënë në mjekësinë primare, edhe në sekundar, po edhe në klinikën për pulmologji dhe për sëmundjet të mushkërive. Normalisht është trajtimi kronik i këtyre sëmundjeve, janë kontrollet të shpeshta. Normalisht nuk duhet të anashkalohet, me siguri edhe mjeku am, për shkak se bëhet fjalë për rast kronik, janë bërë ekzaminimet dhe ulëmtimet të gjitha të nevojshme, edhe incizimet e duhura, rentgenografia apo eventualisht edhe magneti, të kapaciteti i mushkrive, eventualisht mos bëhet fjalë edhe për dhe një provokim të dhe një alergenit, por me këtë mosh, do të thënë, ka faktor të ndryshëm, duampirja, kushtet cilët, do të thënë, ka punon pacienti apo
qytetari në, i eksponum në fluhur e kështu me ratë, të cilët faktikisht mund të, të trajtojnë të kalën me, me terapi me medikamente në mënyrë kronike, ku nuk ka nevojë pandërhyrje kirurgjike, eventualisht në qofë se ndodhin komplikimet të ndryshme, atëhere pulmologët udhëzojnë dhe mjekët internistë të cilët merren me këtë çështje, udhëzojnë në klinikën tonë, për të bërë jo vetëm në çdo mjek që ka qenë këtu në Provitan, përgjithsi po them çdo, ndoshta edhe me përjashtime, po edhe ju thatë se pacientët po vinë fazën e vonshme kur atëherë kur shpeshherë mund të jetë vonë. Shpeshherë, jo çdo herë them. Kur është vonë, doktor? Në cilën fazë edhe ju nuk mund të bëni asgjë? Po, dhe, në... a keni raste të këtilla të shumta? Po, është. Dhe të shpeshta dhe Për ne, do me thënë... Apo ndoshta... është gjdo ajo fas ku kirurgia nuk ka mundësi të bëjë kur gjë. Faktikisht, kur ekspanzioni i tumorit eventual është aqë shumë i zgjerum ku që nuk ka mundësi në asni me asni teknik, me asni qasi të bëhet eliminimi i malignitetit, i tumorit, i cili ka kapluar edhe organet tjera, jashtë mendoj lokacionit bazë të cilën e ka, edhe eventualisht me metastazat të largëta. Kur janë atëherë, faktikisht pacienti shpallet si inoperabil, edhe kjo është një moment të jashtëzakonisht dramatik, edhe për ne, por në veçanti për pacientin, edhe për familjarët. Shofim me pyetjen e radhës, alo? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Përshëndetje, mjekur edhe juve. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit për këtë misionin që bëjti. Faleminderit. Ani pyetje desha te mjeku. Po tani. Ka që 40 me luksin. Vjen në sartin pasi të hapuk ndreka, mbramja, pido kapsula lanë zhullë. Nina të pi, nina se pi. E shërë që kam për mësim, me atë gjekësinën, me atë sartinën. Që 40 kam këtë. Po, du të më qisha të ere, pa ta bo një incizim, më thamë në tibët të nëzorë, kam të thaci. Më shëja, prejashmi, kjana të nëmeshmi, nuk e di, kam arru. Nësa sajna, 85-ën, uftofa diska dytarët që qeli pata e derën, dhe rrishte 4 tërzius gjëtsi ishte. E rrash në ato në fletë, dytarëja qeli, dera qeli, si promaj, si tam, e u këqita aty, e kese spital 10 ditë me aty, në shknia, që të një hije 6 mm. Një hije është më në barë dhe në zezën, nuk e di. Masa sajna, më bona bypass që 3 vjetë. E shtë i sërë që i nëqizohi unë e mëshknit, ajo hija delë e 6 mm që jashtë mëshknia. Se shdo vjetë i baje të nëqizimit mëshknis, a ka diska dam prej asaj hijës? Në mëshmi së zes apo mëshmi së bardë? Orna? Mëshmi së zes apo mëshmi së bardë? Nuk jam i bindu në bash, po ma shumë jam i bardhëm. Jo, falem dhe rizot një, që nësër se një ku dojë përshë në vanë shpatë bëni. Ha, me vazhdu që këto lanë zullë, një në tipi, një në tipi. Si më shkapin, pa kontrola. Të të nëpë, kam ashi Sartin një janë, gjekës. Falemderit për paracitë. Dhe vetëm këtu kemi të bëjmë një rast, po një rast i cili nuk ka të bëjmë me patologjinë cilën e trajtojmë. Ne, qështet e lukëthit trajtohen me gana e kolegëve gastroenterologë, me siguri ju keni bë kontrolet të ndryshme, dhe faktikisht unë ju sugjeroj që të vazhdoni me mjekun cilin nuk ka trajtu dhe një më tani, me incizimet eventuale periodike kohë pas kohëshme.
Ajo hija çfarë mund të jetë? Më merr mendja se më tepër e kishte për tipo nuk e ndau se është në mëlçinë e zezë, ai vetë nuk ishte sigur apo në mushkërinë e bardhë, edhe ajo nëse është në mushkërinë e zezë me një eho kontrollim mund të dallohet tani, më duket se tha për vitin 85 e ka identifikuar. Motiko 40 vjet nëse nuk gaboj. Në mushkërinë e bardhë me një kontroll për fillim të rentgen të mushkërive të bardha, mund fillojë prej aty të diagnostifikohet. Por meqense bëhet fjalë për një situatë, domethënë pothuajse 40 vjeçare, ka të bëjë me diçka që nuk është maligne, është domethënë mund të jetë anatomike, pasi por megjithatë kontrolla. Mirë, atë duhet të kontrollohet. Shofim tani hyjtjen e radhës, alo, falni. Alo. Urdhani. Alo. Doktori. Po? Doktor Nxhati, të ta pyesh. Urdhani, doktor Nxhati është këtu për juve, urdhani. Në nëma. Alo, zëti legjat. Në nëma. Jam prej Kosove, Husko jam. Po. Kam qenë të ju e dini. Po. Si, kur duhet kontrol? Kur ishë të herën e fundit në kontrol? A një dhësit të gjithë. Po ka, para vitit 3 ishë. E po, mendoj është, është mirë, menda mujtë mars të në bëni një vizite, të shihemi si... Mirë, zëtë dhe gjatë. Dëse si jeni mirë, pa. Ajna, dhe mirë. Fana, familja. Urejme, pajtë. Po, rasti i... Zërin e kam ndryshë, dhe të me intervenime ka pasur, apo? Bash për të ishim duke biseduar për çështjen e gjendjes tiroide. Të në thënë, një gjendje tiroide jashtëzakonisht e madhe, ne i thëmë gjendje tiroide per magna, e shtrirë jo vetëm anatomikisht në pjesën e qafës, por edhe mbrenda në pjesën e krahrorit, jashtë mbas sternumit apo ashtit të krahrorit, dhe që një operacion jashtëzakonisht kompleks. Për fat të keq, për shkak të gjatësisë të madhe që e ka patur pacienti këtë gjendër, edhe masisë të madhe që ka qenë jashtëzakonisht e madhe, ajo e ka prekur një pjesë të nervit që e ka shtypur. Tani, si mas zëni që ndëgjove, ajo është mirë, ajo kërkon kohë, ajo më duket ka një verës është operuar, mendoj kërkon një kohë që nervi të kthehet të revitalizohet, të njerë kthehet në mënyrë plotësisht bëhet shërimi, por në disa faza mbetet pak zëri është më i vrasht. Por kryesore për ne është edhe për pacientin që ai nuk ka probleme me frymarrje, vetëm me tembrin e zënit, për shkak se është korrët e zënit janë. Kur jemi te komplikimet, doktor, por sa më shkurt ju lutem, përgjigjeve se nga se jemi edhe në minutat e fundit të emisionit, a do të thotë se pas çdo ndërhyrje kirurgjike gjithçka kthehet në jetën e përparshme, ose thënë më ndryshe, hiqet ai problem, sparaqitet më, spërsëritet më? Po, në shumicën e rasteve, tendenca e kirurgjisë... Tash po flasim përgjithsi, se përmendëm disa lloje, disa organeve, do me thënë, të kancerin në disa organe. Tendenca e kirurgjisë është që të problemin të eliminojë në plotësisht. Normalisht mund të paraqiten komplikime postoperative, por mund të ketë edhe remision të sëmundjes. Dhe kjo është, do me thënë, kondicion sine qua non, nuk mund të iket kësaj këtyre problemeve. Por kryer kaput kirurgia insiston që të eliminojë njëherë për gjithmonë. Po. Shohim tani prap telefonata apo pyetje. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Urdhroni. Paracitam nga Kërçova. Përshëndetje, urdhroni. Dhe se ta pyes doktorin në zatin, kam një fëmijë 14 vjeçar. E kom pas të mjeku, më thanë që ka ujë të amilësit e bardha. Kure kini pas të mjeku? Të mjeku në Kërçovë. Kur, para sa kohë? Për ka, bë një vitë, o të thush. Edhe më thanë që duhet të ashejt në të bolnitë në Kozë dhe në Shkupë. 14 vjeçare, 14 vjeç, po, i bie më tepër tek fëmijët. Po. Çfarë do i sugjeroni, doktor? Nëse ka ujë në mushkëri, këto raste i trajtojmë ne në klinikën tonë.
Edhe aty kemi reparti për fëmijë mavervendje. Po, po, në klinikën tonë i trajtojmë të gjithë fëmijët, domethënë prej. Po, nuk duhet humbur kolet vjen mavervendje. Prej linjës nëse kanë, domethënë, edhe përmbajtje të lëngshme, edhe eventualisht edhe tumore, edhe çfarëdo lloj çrregullimi të rrugëve të frymarrjes së të mushkëlit i trajtojmë në klinikën tonë, kështu që djalin lirish mund ta sjellim në klinikën tonë me një udhëzim të thjeshtë prej mjekut tan. Që për të bërë ulumtimet e më të thjeshme. Në qoftë se ende ekziston ai ujë që sipas fjalës. Po duhet ju ta konstatoni, domethënë, mjekësia terciale më tepër, doktor, edhe besoj që do e sjellni dhe doktori do jetë aty dhe kërkoni të gjeni, po pa marrë parasysh edhe kolegët janë mirë sat po. Sa që ju e bëni të juaj, dhe pastaj trajtimi pacientëve vazhdon apo jo në varësisht në klinika tjera, më mërmen janë më tepër në atë onkologjike, e kështu me radhë. Një problem tjetër është me kirurgjin vaskulare, doktor. Është një problem? Keni mundësi i trajtoni, po disi më tepër lakmojmë të shkojmë në klinikat private, nga se edhe ato bashkëpunojnë me fondin. Por, thatë, edhe kolekte ju e tha, se komplikimet pasaj nga klinikat private, sërish po vinte kë klinikat universitare këtu në Shkup dhe këtë e keni një nga problemet ju momentalisht i drejtor. Ne nuk kemi probleme në atë aspekt, ne faktikisht klinika pjesa reparti vaskular funksionon, një kolegët su specialistë të kirurgjisë vaskulare punojnë, kemi të gjitha pajisit, të gjitha operacionet, tek e fundit këto klinika tjera të private që janë për edhe kardiohirurgia shtetërore cila trajton edhe rastet vaskulare, kam dalë prej klinikës tonë. Është një moment që fondi shëndetësor mbulon operacionet vaskulare, këtu janë të vetme të cilët mbulon jashtë sektorit publik, fondi shëndetësor mbulon në dy klinika private dhe faktikisht tu kemi një luft, kemi një konkurencë, a është lojale, a nuk është, unë tani nuk është momenti të flasë për atë çështje, por de facto numri i pacientëve është zvogluar në mënyrë drastike, por si thatë edhe vetë, komplikimet rritohen në plotësisht te ne. Domethënë edhe ato që cilët operojnë në sektorin privat, për komplikimet shumicën e rasteve i trajtojnë në klinikën tonë, dhe tash kjo është ajo që është tu. Përsëri do të them ka nevojë për një edhe për një sensibilizim edhe me një bashkëpunim më të hapur edhe me klinikën kardiologjike në radhë të parë, por edhe me repartet tjera të sektorit të shëndetësisë sekundare, me repartet internës të kardiologjisë, që për shkak se ne jemi klinikë universitare edhe bëjmë edhe edukimin edhe kuadrave të reja, faktikisht ky disperzimi i pacientëve ka shkuar në koston negative faktikisht të klinikës tonë, por për momentin ky është. Rastet urgjente në përgjithësi në tërësi i trajtojmë ne, rastet kronike pacientët. Është në zgjidhje të pacientëve. Po, në zgjidhje të pacientëve. Rego, doktor, jemi në minutat e fundit, do doja juve t'ju lë që të thoni atë çfarë ju flen në zemër, nëse mund të shprehem kështu. Edhe si kirurg, para se gjithash, se drejtori është drejtor, do me thonë, unë thash, së mund t'i në gjithë drejtoret e mirë, nga se gjitha erë do të ketë edhe të pak naqër edhe të knaqër nga puna dhe funksionimi, apo ose regullat e një drejtuesit të një institucioni. Thash, edhe të mirat edhe lëshimet shkojnë në adres të juen, por tash më herët s'ka një kohë të shkurtër që jeni drejtor dhe ne do jemi këtu, do të shohim çfarë risi do sillni apo cilat probleme do shfaqen në klinikën e juaj. Çfarë është ajo që do kishit dashur të ndani me shikuesit në aspekt të mos themi vetëm parandalimit, po edhe diagnostikimit të hershëm, po edhe në aspekt të ikjes së mjekëve. Si do i ndani doktor ikin mjekët sinqerisht, edhe nga klinika juaj po ikin? Besoj që e dini më mirë. Po, ne jemi në një fazë të stabilizimit në këtë drejtim, një derdhje të kuadrëve ka pasur disa vite më herët, tani jemi në një fazë të stabilizimit, shikoni ne atë si drejtues, por edhe si kirurg, përsa i përket klinikës time, ajo që është për mua më e rëndësishme dhe për ekipin tonë, është që ne trajtojmë rastet më të rënda, patologjinë më të rënda, operacionet më të rënda,
me komplikimet më të rënda, edhe po edhe me vdekshmëri evidente për raste të ndryshme. Ajo për ne që është më e rëndësishme se pacientëve u kemi ofruar kushtet maksimale. Personali pushton punon në kushte maksimale. Motivimi financiar është ai që është, dhe por për mua dhe që është më e rëndësishme se ne jemi plotësisht të hapur. Nuk ka asnjë pengesë edhe për pacientët cilët nuk janë, nuk i takojnë klinikës tonë, të udhëzojmë në çdo moment dhe ne i ftojmë të gjithë kolegët, të gjitha niveleve të shëndetësisë, por edhe pacientët të na komunikojnë në mënyrë të vazhdueshme që të parandalojmë. Kjo është mënyra më e madhe. Dënoni edhe ato, i dënoni mjekët të cilët për shkak të udhëzimeve prioritare e te kalojnë terminin tim, do me thonë, ose kanë probleme, hasin në probleme të këtida, edhe ajo nuk është zgjidhje, doktor. Mendoj se me gjithat me qenë se tani është tjesht një sugjerim, tani jam u kujtua aty për aty, se një kote gjatë po e mendoj. Shpaku në klinikat e ju e të keni një ordinancë, shtes për pacientet me uzime primare, se këtu po është problemi kryesor. Ne, do me thonë, nuk imbyllim ambulantat, deri sa të kontrolojt edhe pacienti fundit. Do me thonë, asë njëherë ambulantët tonë nuk mbyllen në orarin e caktuar. Në vazhdimësi, deri sa ka edhe një pacient i cili është në klinikë. Pa marë përësysh është me uzim prioritar, po ne pa tjetër të trajtojmë edhe kur me përgjithësin më të madhe, asë një mjek në klinikën tonë, besoj edhe në përklinikën tonë, nuk e kam mbyllur ambulantën në orarin, kur i kam mbaru orari punës, për shak se ende ka pacientës të presim para kabinetit të ti. Dhe këtë e the me përgjithësi, dhe kjo dhe tjetë gjithmonë kështu. Rendet, kalavallëku që ndodhen është, e paj, krejt për fond, krejt për fond, këshida juaj në adres të shikuesve të Provita, tash është disa do banë kjo... Falenderoj, ju përgëzoj për punën, tash edhe më ere, jeni një dritare jashtë zakonisht, edhe në përmediume tjera është, por ju jeni ajo, a emisioni ëmë, për cilët edhe kanë dalur edhe në përmediume tjera, Shqip që flasin, ka normalisht edhe në gjuhën Macedone edhe në gjuhët tjera që të fliten, përgëzoj për punën, ne jemi të hapur, falenderoj që në e mundësuat edhe këtë si harik në vizitut në klinikën tonë, në salat e operacionit. Ne kemi edhe shumë për të folur, besoj kolegët, do t'i tojsh, do t'i flasin për metodat e reja të cilët i implementojmë në vazhdimësi, për cilën jemi jashtëzakonisht e bëjmë me kërshëri të veçantë dhe insistojmë që metodat e reja të fusim. Shkurtimisht, shumë shkurt në adresë të shikuesve, çfarë është ajo që doni tua për cilëni për vesë? Unë, do me thënë, ju dëshira një shëndet të plot, por për çdo kontrolet e regullta, kontrolet sistematike, të mos anashkollohet asë një simptom i sëmundjes, sa më pak të vetë mjekohen pacientet, të konsultohen me mjekun amë, të në konsultojnë edhe neve, rjetet, numërat e telefonit, rjetet sociale, jemi në disponim 24 orë të pacientve kandidat, por edhe ato të cilët, ja, si agja që pyti për disa problemet të cilët janë simptomatologike, por nuk duhet anashkaluar asë një shqetsim në organizmi, se është një indikator se mund diçka e zakonshme të ndodhen atë. Doktor, faleminderit që ndatë ko, erdhët sonte me ne, shpresoj se kur do kemi nevoj të kemi kirurg, apo pse ju edhe të vizitojmë sërish sabat e juve, do na imunësoni këto. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit edhe në adres të ju, në shifemi të në ardhshme, deri atëherë, mirëmbrëmje.